Përshëndetje fëmijë, jemi në lëndën matematik, klasa e dytë. Tema në vazhdim është rrotullimi i plotë. Kemi folur shumë për rrotullimet, kemi folur shumë për lëvizjen, për drejtimin, për rrotullimin orar, për rrotullimin kundër orar, drejtimin orar, drejtimin kundër orar. Pra, në këto tema mësimi jemi marrë me lëvizjen dhe drejtimin. Por, një mjet shumë i rëndësishëm që na ndihmon të lëvizim dhe të drejtohemi ose orientohemi në kohë, është ora. Orët i kemi disa lloje, orë digjitale ose orë me akrepa. I shikojmë ja të dyja modelet e orëve, të cilat janë një mjet shumë i domosdoshëm për matjen e kohës. Ora digjitale, ora me akrepa. Rrotullimi i plot. Kalojmë tek tema e ditës fëmijë. Atëherë, kemi përsëri një orë, nuk do t'i ndahemi, sepse brenda ora është një mjet shumë i mirë, ora me akrepa flas fëmijë, e cila na orienton shumë mirë me rrotullimet. Por ne bëjmë dhe ato rrotullimet ose drejtimet orar dhe kundër orar. Kështu që orën e kemi shumë të përshtatshme për këtë orë mësimi. Shikojmë, është e ndarë në 4 pjesë të barabarta, që do të thotë në 4 pjesë nga 1/4 secila. Fëmijë, vetëm një pjesë, 1/4 tregon një çerek, dhe nëse e lexojmë orën do themi e një çerek. Nëse akrepin e minutave e kemi tek 3-shi. Nëse akrepi i minutave është tek 6-ta, ne do të themi se ora është 2-3, sa do jetë, e gjysmë. Për minuta do shprehemi e gjysmë. Nëse akrepi i minutave kalon tek 9-ta, ne për orën, në drejtim të minutave do shprehemi e 3 çerek ose pa 1 çerek. Pa 1 çerek ose e 3 çerek. Pra, këto janë shprehjet që ne përdorim për minutat. Kur ajo i ka plotësuar 1 çerek rrotullimi, themi e 1 çerek dhe akrepi i minutave në këtë kohë ndodhet tek 3-shi, e gjysmë kur akrepi i minutave ndodhet tek numri 6, sepse ka bërë një gjysmë rrotullimi ky akrep. Tjetër, kanë kaluar 45 minuta, që do të thotë 3 çerek ore, dhe në këtë rast për minutat shprehemi e 3 çerek ose pa 1 çerek. Dhe kur akrepi i minutave kalon te 12-ta, është plotësuar një orë plot, një rrotullim i plotë i tij dhe fillon rrotullimi i ri. Pra është plotësuar një orë dhe fillon koha për orën tjetër. Atëherë, 2 nga 1 çerek bëjnë 2/4, do të thotë gjysmë rrotullimi. Por 4 nga 1 çerek na çojnë tek 4/4. 3 nga 1 çerek ndjes fëmijë, po kalojmë mirë te 3 çereku. 3 copëza nga 1 çerek, do të thënë 3 çerek orëshe, na çojnë tek koha 3 çerek. Ndryshe me thyesë 3/4, do shprehemi dhe me numra thyesore. Dhe 4 nga 1 çerek, po kalojmë tani, na plotësojnë një rrotullim të plotë të akrepave të minutës ose një rrotullim të plotë, që do të thotë një e plotë. 4/4 e shprehur me thyes ose një rrotullim i plotë, një e plotë. Ju kujtohet fëmijë, kur kemi folur për numrat thyesor, 1/4 ishte çereku, 2/4 ose 1/2 ishte një numër thyesor që tregonte gjysmën, 2/4, 3/4 tregonte 3 çerekun dhe 4/4 numrat thyesor që kanë emërues dhe numërues të njëjtin numër për emërues dhe për numërues, ato numra thyesore quhen të plota, pra na tregojnë një të plot. Edhe në rastin tonë të rrotullimit tek ora jonë, kemi një rrotullim të plotë. Vazhdojmë. Rrotullimi i plot, po shprehemi me vizatim, ja 1 çerek rrotullimi, plus 1 çerek, gjysmë, 1/4 plus 1/4, gjysmë, plus 1/4,
3 qerek, plus 1/4, 1 plotë. Pra, është bërë një rrotullim i plot, dhe nëse i ngjyrosim këto, do kemi pamje të tillë. Pra është e mbushur e gjithë fusha e orës tonë. Akrepi i minutave ka nisur te 12 dhe ka shkuar përsëri te 12. Ose, ne mund të themi dhe kështu fëmijë, si rasti një modeli që kishim te një mësim i kaluar, treni duhet vinte në 2:15 dhe u vonua gjysmore. Gjysmoren e llogaritëm duke u nisur nga 2:15. Edhe në këtë rast, gjysmoren mund ta llogaritim, për shembull, unë e nisa ngjyrosjen duke filluar nga numri 9. Nuk është gabim, varet nga do ta vendosim ne ta fillojmë. Mirë? Tjetër. Po kalojmë tek rrotullimet. Rrotullimet orar kundër orar, gjysmë rrotullimi ose rrotullim të plot. Shikojmë konkretisht në çfarë drejtim janë shigjetat, në drejtimin kundër orar. Pra, rrotullimi do të bëhet në drejtimin kundër orar. Po me çfarë kënd rrotullimi? Qerek rrotullimi me këndin 90 gradë, ai këndi i drejtë. Atëherë, kjo figurë në këtë pozicion me një kënd 90 gradë, çfarë pozicion do na merrte kundër orar? Do na vinte në këtë pozicion, pra nga kështu do të shtrihej. Vazhdojmë një tjetër kënd rrotullimi 90 gradë kundër orar, drejtimi kundër orar, pra nga kështu do të ngrihej në këtë pozicion. Një tjetër rrotullim me drejtimin kundër orar përsëri 90 gradë. Pra nga kjo do të rrotullohej në këtë drejtim, dhe nëse bënim dhe një tjetër rrotullim në drejtimin kundër orar me këndin 90 gradë, do të vinim në pozicionin e mëparshëm. Atëherë themi se kemi kryer 4 rrotullime 90 gradë, që ndryshe janë nga një qerek rrotullimi, dhe këto të 4 kanë plotësuar një rrotullim të plotë. 4 një qerekshe plotësojnë një të plotë. Mirë fëmijë, vazhdoj një tjetër. Edhe këtu do bëjmë rrotullim, por gjysmë rrotullimi. Gjysmë rrotullimi do të thotë 2 nga një qerek, pra 2 nga 90 gradë, 180 gradë. Që ndryshe përftojmë një kënd të shtrirë. Atëherë, në këtë rast, si është rrotullimi, në çfarë drejtim? Shikojeni shigjetat fëmijë. Drejtimi është orar. Jemi në drejtim të lëvizjes së akrepave të orës. Fillojmë me rrotullimin ton. Pra, nëse do ta kishim në këtë pozicion këtë gjysmë hënze, me një gjysmë rrotullimi do vinte në pozicion të kundërt. Një tjetër gjysmë rrotullimi do na vinte përsëri në pozicion të kundërt, sepse është një gjysmë rrotullimi fëmijë. Dhe nëse do t'i bënim një tjetër gjysmë rrotullimi, ishte ky pozicion përsëri. Jo, pra, jemi këtu. Do bëjmë 2 nga gjysmë rrotullimi. Pozicioni fillestar ishte ky. Dhe na u kthye me një gjysmë rrotullimi, morëm këtë pozicion. Dhe me një gjysmë tjetër rrotullimi, morëm këtë pozicion. Pra u kthye në pozicionin fillestar. Atëherë shprehemi, 2 gjysmë rrotullimi na kalojnë në një të plotë. Fëmijë si kanë për orën. 2 gjysma nga 30 minuta plotësojnë 60 minuta. Një të plotë. Pra, nëse akrepi orës bën 30 minuta, ka përshkruar gjysmë rrotullimit fushës. Dhe nëse vazhdon akoma të çojë tek rrotullimi i plot, ai atëherë përshkruan 16 minuta. Ja dhe këtu, një gjysmë rrotullimi dhe një gjysmë rrotullimi, kemi përftuar një rrotullim të plot dhe figura na ka erdhur në pozicionin fillestar, ashtu siç ishte në fillim. Vazhdojmë. Edhe një herë fëmijë përsëritim, gjysmë rrotullimi janë sa 2 nga një qerek rrotullim, që do të thotë 2 nga 90 gradë, 180 gradë. Kemi një veprimtari, shikojmë një voglush, është duke konsumuar mëngjesin. Sa ka filluar në orën 9. Dhe pas mëngjesit shkon të bëjë vizatime. Do të bëjë vizatimet për në shkollë. Atëherë, sa shënon ora këtu?
e shohi akrepi vogël tek 9-ta, akrepi madh tek 12-ta, po sa është ora? 21, qënka darkë. Shkon të luaj deri në orën 10. Ose, nëse është ore darkës, si i themi, shikohe, nëse është darkë, e lexojmë 22:00. Shikojmë fëmi, akrepi orës është tek 10-ta dhe akrepi minutave tek 12-ta. Sa herë akrepin e minutave e shikoni tek 12-ta, atëre është plotësuar një orë plot. Koha oravet ka përshkruar një orë të plotë, tregon kohën prej një ore të plot. Është bërë, themi ndryshe, një rrotullim i plot i akrepit të minutave. Akrepi minutave ka kryer një rrotullim të plot. Mirë, vazhdojmë. Këtu, voglushi me mamin kanë dalë shëtitje. Në çfarë orë? Në orën 17:00. Pse 00? Sepse akrepin e minutave e kemi tek 12-ta. Dhe është fiks, 17 e pasdites. Nëse do ishte mëngjes, si do thonim fëmi? 5, por këta kanë dalë pasdite. Atere, ja ku e kemi akrepin e orës të 5-a, akrepin e minutave tek 12-ta. Dhe ora shënon 17:00. Tjetër, ata mbaruan dhe u kthye voglushi po luan në shtëpi. Deri në orën, në çore ka kohën e lojës, shikojmë, 12:00. 12:00. Nëse do ishte natë, do shënohej ora 20 e... Ndjes fëmi? Po. 6. E lexova pa gabim. Akrepi i orës është tek 6-ta dhe akrepi minutave është tek 12-ta, që tregon 18:00 të pasdites, ose ndryshe 6 nëse do t'ishte mëngjes. Por jemi pasdite, pra, ka bërë një orë shëtitje me mamin dhe në orën 6 është ulur të luajë. Ja pra, 18:00, akrepi i orës tek 6-ta dhe akrepi minutave tek 12-ta. Çfarë vumëre fëmi? Tek të 4 rastet, akrepi minutave ishte tek numri 12. Në këtë rast themi se ora është fiks 9 ose 21 në këtë rast, e darkës. 22 e mbrëmjes, tjetër 17 e pasdites, ose 18 e pasdites. Në të gjitha rastet, minutat ishin 00. Kur minutat i kemi 00, do të thotë që është plotësuar ora e plotë. Pra, nga ora 15 që dolën shëtitje, fiks pas një ore, nga ora 17 ndjes, fiks pas një ore në orën 18, voglushi është ulur të luajë. Pra, është plotësuar një orë. Tek minutat nuk kemi numra, janë të shënuara me 0 të dyja, pra nuk ka minuta më. Pas këtij momenti fillon, vazhdon ora të punojë duke shënuar orën e re. Minutat për të plotësuar orën e re, që një orë të plot i duen 60 minuta. Mirë, fëmi, ky shkrimi këtu është ndryshe dhe shkrimi digital. Kështu shkruhet ora tek orat elektronike. Në fillim të mësimit unë ju tregova orën elektronike dhe atje ora ishte paraqitur pikërisht tregohej në këtë formë. Pra, në këtë mënyrë shkruen orat tek aparatet e orave elektronike. Mirë fëmi, pak e nga pak me këtë veprimtari erdhëm në fund të mësimit. Për detyrë shtëpie do t'ju kërkoja. Shkruani 5 orët e kryerjes së 5 veprimtarive tuaja gjatë një dite. Këto veprimtari janë: kthimi nga shkolla, konsumi drekës, pastaj ora e që ju luani, tjetër, ora e shëtitjes, tjetër, ora që ju qëndroni me familjarët tuaj edhe para televizorit,
tjetër, ora kur ju shkoni në shtrat, dhe tjetër, ora kur ngriheni në mëngjes. Pra, i gjeni. Shkruani 5 kohët të veprimtarive tuaja gjatë ditës. Shprehuni me orë të plota. Pra, fillon në një orë të plot, që do të thotë tek minutat jemi me numrat 00. Do shënoni numra vetëm tek pjesa që tregon orën. Mirë fëmijë, besoj se u kuptuam, unë ju falenderoj që ju kisha pjesë. Mirupafshim.